Te fjalët e urta kapitulli 19 vargu 17 lexojmë. Ai që ka mëshirë për të varfrin, i jep hua Zotit, i cili do t'ja kthejë ato që i ka dhënë. Gjithashtu tek letra e Jakobit, ne dim se feja e pastër dhe e pametur për para Perëndis është të ndihmojmë jetimet e të vejat në shtrëngimet e tyre. Prandaj gjithmonë të krishterët duhet të ndihmojnë sa munden motrat dhe vëllezërit besimtar. Kjo nuk është vetëm nga ana financiare, por gjithashtu mund të ndihmojmë duke i kushtuar kohë atyre dhe çdo gjë tjetër që ata kanë nevojë. Dhe Perëndia na premton se ai do t'na rikthejë këtë gjë që ne i japim për nder të tij. Prandaj, për atë që varet nga ne, le të mos lodhemi kurrë duke bërë të mirën.